Ka dështuar të mbahet seanca e parë ndaj ministrit të mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës, Libor Naliu, i cili akuzohet për keq përdorim të detyrës zyrtare. Seanca ndaj tij dhe zyrtareve të tjerë të komunës së Prishtinës nuk ka arritur të mbahet për shkak se ka munguar njëra prej të akuzuarve, Batije Uka. Kryetari i trupit gjykues, Alban Ajvazi, ka njoftuar se seanca e radhës është shtyrë për 30 prill të këti viti, duke filluar nga ora 10. Dësa më kanë e pandihra Batije Uka, për të cilë dë zërë kodër 2021, nga mbrojtë që sojë o kodër të standër kiqë, ka njoftuar gjykodër se një të rëgur të prezentar një sante në sotme për shak të vendimeve në kratë, për të cilët gjykatët si ka dëzuar dhe raportin i kësur, mungjes të shkrisa, mungjes të kushtë të ligjori, këtëtorë të përgjikus me agendem, qëtimi sot nuk hopët. E për seancën e radhës, avokati Florin Vërtopi, që mbron të akuzuarën Mimoza Berisha Prestreshi, ka propozuar që të zhvillohet në salë më të madhe për shkak edhe të pandemis COVID-19. Në në kema dikur një faqë më të rrëtë një faqë. Nëse më dëni me gjyku që është në to kushte, sigurisht që ka me pas gjukim pa drejtë. Mbrojtja, ku të ju lutë, që ti keni parasysh edhe kushtet pandemike, sepse do të me respektu dhe atë keqë. Pas përfundimit të seancës, në një prononcim për media, ministri Aliu ka njoftuar se deri pas 30 prillit nuk do të ketë deklarime rreth rastit të tij. Seanca u shtyr për datën 30 prill, dhe tek pas saj datën, pasi do të mund bëjmë deklaratë tamam si duhet. Ndryshe, ministri Libor Aliu akuzohet për keqpërdorim të detyrës zyrtare për kohën kur ishte drejtori i Drejtorisë së Urbanizmit në komunën e Prishtinës. Bashkë me Aliun, në këtë rast akuzohen edhe zyrtarë tjerë të kësaj komune, Ardian Olluri, Nazife Krasniqi, Batije Uka, Mimoza Berisha Prestreshi, si dhe Zeinullah Regjepi.